Përshëndetje zoti Xhelal. Ju lutem na thoni për këtë tubimin që mbahet nga fondi humanitar për vendlindjen apo I Kosovës lindore. Çfarë presni nga kjo ditë dhe sa do të jeni të aftë me organizuar që t'ju ndihmoni të gjithë luginës? Së pari ju përshëndes dhe ju falemderoj për mirëseardhjen e juve këtu në këtë gala. Do thot fondi humanitar si shumë organizime tjera dhe kësaj herë ka organizuar një gala mbrëmje me moton nuk e japim Kosovën lindore. Qëllimisht tash kemi naftu njerëz që tash si shumë herë që kena shpalos programin ton edhe këtu para disa njerëzve të cilët nuk kanë pasur mundësi me përcjellën aksionin për ndërtimin e 100 shtëpive, kësaj herë do ta shpalosim para aktivëve bashkëdhëtar këtu. Sa I përket asojne, do thotë ne kena bërë një përvojë shumë të madhe të organizimeve, ne kena ditën shumë mirë me organizu gala mbrëmje edhe konferenca të këtilla dhe kësaj herë besoj se do të kemi një debat mes pjesëmarrësve këtu edhe kryesisë fondit humanitar ku ata njerëz të cilët kanë mundësinë me kontribuim këtë aksion, sot definitivisht do t'ja japim mundësinë në mënyrë sa më shpejt me kontribu, sepse ne kemi nevojë për mbështetje të mëdha për realizimin e qëllimit tonë ndërtimin e 100 shtëpive me motën të ndërtojmë, të shpëtojmë, të parandalojmë. Zoti Xhelal, unë kisha edhe një pyetje. Këtu në sallë shoh bashkëdhëtar vijnë nga vende të ndryshme, jo vetëm se nga Zvicra. Është një ditë e diel. Ditë e mirë, një numër presin që të pushojnë, në të kundërtën, vetëm se mysafirët kanë fillu të vinë, psa e pritni numërin prafërsisht të këtynve të cilët do të kontribojnë sotë? Do e pas prasy se jemi një ditë qershori, një ditë shumë me nxehtë, e di se bashkëdhëtarët nuk kanë me pas letë me gjithë mundësin për marë këtu, me gjitha ta po shifët se ka ngjall interes kjo gala, sidomos kjo moto nuk e japim Kosovën lindore, thjesht pjesëmarrja e bashkëdhëtarëve këtu po shifët se kanë një interes për me përcjell këtë program, edhe pse është një ditë qershor, një ditë shumë e nxehtë, duhen munda prej familjeve marrë me përcjell këtë program, por megjithatë unë I falenderoj shumë bashkëdhëtarë se më të vërtet janë tu I përgjegjë ftesës tonë, do të jetë një pjesëmarrje solide, nuk do të presim kom ditë sot, por fal I juve edhe medieve tjera, do ta përcjellni këtë mesazh te bashkëdhëtarët tjerë, të cilët nuk kanë mundë me ardhën këtu, dhe çu dal ngadalë do ta qëllimi do të realizohet definitivisht. 100 shtëpi. Ne me siguri sot në mbrëmje do të bisedojmë diçka më tepër edhe do ta shpalosim shumë më tepër një histori të fondit humanitar të Kosovës lindore. Sa qëllimi edhe ku është synimi edhe kur do të kryhet kjo? Synimi, qëllimi jonë është shumë I qartë, të shpëtojmë. Të parandalojmë. Do të të parandalojmë shpërnguljen e qytetarëve të Luginës Preshevës, qytetarëve të asaj pjese që kanë metën, në thojza kanë metën harres prej gjithë kësaj politike që janë të zhvillu në tërsi në Balkan. Ashtë një projekt gjigant, një projekt shumë I madhë, ashtë një projekt I sërin vete, e kuptoj se nuk është letë, për ne kena arritë, më rënda një vitit të finansojnë bi 40 shtëpi, unë mendoj se në përgjësi këtë projekt, do të dykund më rënda 3 viteve ka me përfundu edhe pse me 9 qeshorë kërë kena shpallën, kërë kena marë vendimin atë mbledhe për me shpallë akcionin të timin një shtëpive, kena para patë dykund njerë 5 vite, po interesi aqë është I madhë, besimi është shumë I madhë dhe njerëz janë të kontribu mjaftë dhe unë mendoj se më rënda 3 viteve kjo do të përfundoje dhe ne jemi të pregatit me projektin e dytë që ndoshta do të jetë edhe më I madh se ndërtimin e shtëpive, po mbes të diskutojmë edhe në studion e ju. Zoti Xhelal, shumë faleminderit. Unë edhe një herë pata nderin bisedoj me kryetarin e fondit për Kosovën lindore. Ju dëshiroj suksese dhe arritje të synimeve sa më të shpejta. Unë I falemderoj TFAO Siri Blu për pjesëmarrjen e juve që jeni të e përcjell këtë aktivitet tonin dhe shpresoj që kështu me gjithë media do të ndodhe dhe do të arrim së bashku këtë qëllim. Faleminderit edhe më shumë. Zotrimeri, ju përshëndes dhe ju dëshiroj një mirë se ardhje pranë radio televizionit Syri Blu. Sot në këtë ditë me qëtatin keni organizuar një gala të bim për fondin humanitar të Kosovës lindore. Ju keni shumë bashkëdhëtar, keni nga Zvicra, keni Shqiptar, keni Zvicran. Qka mund të na thoni rreth kësaj? Po ne aktivitetin tonë jemi mundu me shtri në përgjësi në komunitetin Shqiptar, por jo vetëm se në komunitetin Shqiptar, por edhe, do më thonë, komësi tjera, kemi këtu italian që kanë kontribu, kemi austrian, zvicran.
dhe në kohë të fundit kam punu pak më tepër me dokumentacion që dokumentacion të kompletuar që drejtohemi shoqatave të ndryshme bëmirëse që në një mënyrë apo në një formë të njëjtën punë e bën si ne. Zotimeri, tani jeni në Zvicër, a do të organizoni kësi loj të bime dhe temi gala të bime për Kosovën Lindore dhe në vendet tjera, jo vetëm se në Zvicër? Po, ne vetëm se kemi planifikuar se shpejti të njëjtën dhe në të njëjtën formë të ta organizojmë në Austri. Spaku këtë e kemi të konfirmuar, për më tepër jemi ka punojmë. Zotimeri, unë ju dëshiroj suksese dhe them nga zemra që të arrini sa ma shpejt, jo vetëm se këto 100 shtëpi, po me si uri keni edhe planet tjera pasi të arrini këtë qëllim, apo? Po, gjithësysh ne do t'i vardojmë aktivitetin tonë edhe me planet tjera që do t'jetë një lëmi diçka më ndryshe se kjo. Ne i falenderojmë mediat e sidomos këtu në Zvicër, televizioni ju që e keni patër sëshme me përcjell këtë aktivitet tonë. Ju falenderojmë shumë. Shumë faleminderit edhe njerë suksese. Faleminderit. Shikues të rrjetit televizionit Blu, këtu pranë meje kam edhe zotin Bektashi, i cili është një kryetar i fondit humanitar për Kosovën Lindore. Zoti Bektashi, sot e keni organizimin. Çka presni sakt nga ky qëllim i kësaj gala të bimit për Kosovën Lindore? Po, së pari faleminderit për juve, televizionit ju që vini edhe që kena për krajën, në të kaluamën edhe tashmë që do ta kemi besoj se bashkëpunimi ka mëna zgjat. Unë po krit se gjithë tubimet që kena pasën deri tash, gjithë që kanë qenë të mirësaro dhe kanë qenë pozitive. Po besoj që edhe kjo gala këtu do të jetë shumë emocionuese dhe pozitive që fondi ka pas gjithë herë për krajë për kësaj për këtë tubimën, për galave, për çdo kush edhe masa ju ka përgjigjen sa më pozitive që ka qenë mundësitë i kam pas njerëz edhe unë personalisht jam i kënaqur me tubimet, me organizimin të fondit edhe për krajën që e kena në përgjithësi. Dhe këta që ju atje të kënë nga komunë Bujanosit? Po, unë jam prej komunës Bujanosit, një fshat në Salës me intelektual në dhe gjumë, po si gjithë herë unë e punoj jetoj në Zvicër që një 30 e sa vite. Edhe kështu fondin gjithmonë me aktivitetet fondit humanitar për ndihmën asaj popullate që ka nevojë, të vazhdojmë na me punët se dikush ta di se ajo popullata që Preshev, Medvegj, Bujanos nuk është e vetme, e ka dhe dikon mbrapa. Mbrapa ka fondin humanitar që jena të e bua një punë për të ndihmojmë atë njerëzve, të parandalojmë, të shpëtojmë, të ndërtojmë. Thelbi është shumë i mirë, duhet me analizu pak. Zdhe këta që unë edhe pytje, para se të përfundojmë këtë prononcim nga ju, kisha thonë ju 100 shtëpi. Keni arrit qëllimin të ndërtoni këto dhe në rrasë se i kryni, keni ndo një plan tjetër në të ardhëmën? Po, shë që 100 shtëpi, të inglon pa kemë një shumë, po ka nevoj për 500, jo 100. Nevojë që ndaja, po ne për shembull fondi humanitar është i pandalshëm, edhe ka dhe tjera, ka zhvillime, ka tjetra, po do me 2015-2016 besojmë që të takurim këtë aksion ndërtimit shtëpive për skamnort që e kena në to pjesa tje, troje tona. Bektashi, unë ju falimderoj nga zemra për këtë prononcim, ju dëshiroj pun të mbarë edhe arritje qëllimeve tue sa më të shpejta, edhe në të ardhmen suksese dhe urime dhe nga televizioni Syri Blu për këto iniciativa. Faleminderit për juve, por ne bashkarisht do të jemi me juve gjithëherë edhe me popullatën, sa më të bashkuam, jena më të fortë edhe aksion, na jena aksionar edhe punën do ta vazhdojmë pa ndal, pa marr parasysh se ku ka nevojë ne atje jena. Shumë faleminderit të dhënë edhe punë të mbar. Faleminderit, përshëndetje të gjithëve. Pa u zgjatur shumë, se ashtu u vonum, do të filloj me njerë me një video të përgatitur nga ne, që të ju informojmë për rrjedhën e punëve rrëth projektit tonë. Ju lutem për
10 minuta vëmendje. Faleminderit. Kosova lindon ose siç quhet sot Jugina e Preshevës deri në vitin 1925 ishte pjesë e territorit të Kosovës së sotme. Regjimi Jugoslav në kuadrë të reformës administrative territoriale me njërë pas luftës e dytë botërore në vitin 1925 anekson Luginën e Preshevës duke futur brenda jurisdikcionit e Serbisë në shkëmbim të dy komunave, Leposavićit dhe Zubir Potokut në qarkun i Rashkës në Serbi, që u futen brenda territorit të sotëm të Kosovës. Luginë e Preshevës ka një sipërfaqe prej 1229 km katror, ku përfshihet Preshevë, Bujanovci dhe Medvegja. Numri banorve mendohet të jetë rreth 100.000. Në Preshevë 95% e banorve janë shqiptarë, në Bujanovc 60% dhe në Medvegjë 31%. Përkatësisht në territorin e Kosovës lindore 70% e popullsisë është shqiptare. Shteti serb ka ndjekur politika diskriminuese ndaj popullsisë shqiptare në Kosovën lindore. Shqiptarëve i është mohuar çdo e drejtë me qëllim nxitjen e shpërngulës dhe zbrazjen e Kosovës lindore nga shqiptarët. Trendet e shpërngulës janë më të theksuara në vitet 80, 90 dhe veçanërisht në 14 vitet e fundit. Pozita gjeografike dhe geopolitike e Kosovës lindore ka rëndësi të jashtëzakonshme sepse lidh lëvizjet periore dhe jugore të Ballkanit me pjesët e tjera të Evropës dhe shkurton rrugët e daljes së shteteve të Evropës juglindore në detin e Gjeq. Shpëngulën nga trojtona shqiptare.
shqipëm, janë një dhe u orë, dhe me një njërës të tjerë që një mojë kopit njërë. Thori, si për ju duhet organizimi? Organizimi është i shkëllqyshëm, iniciativa është e qëlluar dhe në momentin më të duhet. Është qështë Lugina Preshevës në këto momente të vështira, pas pastrimin teknik që në njerë pas luftës e patët me dveqë, ku nga 6.000 shqiptarë dikun kemi vetëm 600-700, të njëtë një rëzike ka Kujanoca, kemi pastrimin e pjot, përësit Kujanocës, e njëtë taj Karadaku i Preshevës, dhe këthimi, si ishtë autikim, një nga qëllime të kryesore, programin, qeveritar, përkraur nga Vajsel në Pontari, ishte këthimi i kësaj populate të muat. Mirëpon, me përjashtim të një suksesit vogël Preshev, pjesë njëra nuk pat asë një veprim konkret. Dhe në nuk qëtër kemi shkumë një masive, që Serbia të është i qunë acilan të rejshën, por është në një situatë të pa perspektive. Përgurën të arsa të përë kryqët e sistemen ujësjelësit, nëse ka ujësjelë në të vetëmanim, nuk të përgurën të arsa për kryqët e kanalizimi fekal, ure dhe nëzërë, ku ndërko gati gjitha vetëmanim e teritorin në komunës Preshevës kanë sistemen e kanalizimit fekal, do të ndihmojmë ato familje të cilat janë në distancë të konsiderueshme nga rjetë i tensionit tullë në qytetit ose të vetëmanimit, që i ofrojmë rjetin e tensionit tullë për 1, 2, 3, apo 4 shtylla, sa do që tjene ato me shpenzimet e bugjetit komunës Preshev, dhe këtë rritim i kemi uruar sukses dhe mund të mbarë në këtë mision të shenjë, mision asa është humanitar, po aqë është edhe kombëtar. Dyrë edhe sot, ja bëra me mje kretarit të fondit, që do të ndaj dy paga mujore, të cilat ka një vlerë për dimero, dhe që nga dita sot në kjo që është e krime. Se për këtë pushtetit lokal, ne sot biseduam dhe ram dhe akord që këtë shtëpit të cilat në ndryet që apo në teritorinë e komunës Bujanocit do të lirohen nga pagimi taksave komunale, po ashtu e kisha në ujësjës dhe kanalizim në ato vendanin e ku ka. Ne do të kemi kujdes që të ndimojmë për qështje tjera, kur kemi të bëjmë një mërtime këtë shtëpime, dhe do të bisedojmë me gjithë kretarë të bashkësive lokale, atë të ndërtojmë këto shtëpi që të kemi ndim, jo vetëm në kyqen në infrastrukturë, por edhe ndim në të mira materiale. Në bashkëpime. Pare do të përshëndes fondit humanitarë, që dhe të mërë këtë iniciativë, ose që në shtjeni në farmyre të privilegjuar, sepse për herë të farë, është që në kushtë në të mërë të shka konkretin, për që në mësë për Medvejlë, dhe kësaj rrave të mërë Medvejlë nuk me të ka kërë jetë i cili në minës të kërëshive, se që këndo shpesh herë në takë. Bën apel të gjithë o gjallarë dhe imamët e gjamive në komunën e Preshevës, që ditën e gjuma, në hytmën e ditës e gjuma, kërkohet nga gjemati të hive një pustoqi në shenjë ndime për fondin humanitar. Fondi humanitar ka paraqitur që në se cilën gjami këtë nga një aktivist, cilë të kënë dhe vendimet nga fondi humanitar, një kërkes që i drejtohet dhe imamëve, që të ndihmon ky projekt gjigant. Është pikërisht ish presidenti e kontribucione përfaqësues të fondit humanitar të Kosovës Lindore, ku gjatë pasdites së djeshme vizituan njërën nga shtëpitë të cilët po i ndërton fondi humanitar i Kosovës Lindore familjes së Qalis Sulejmanit në Rajinc. Për ish presidentin Mojsiu, ky aktivitet që po zhvillohet në Lugin të Preshevës nga fondi humanitar i Kosovës Lindore është një kontribut i madh, një vepër sa humane po dhe aq patriotike. Të ndërtosh një shtëpi si kjo është një gjë e madhe humanitare, e për të ndaluar dhe qëndruar në trojt e tyre stërdyshore, është dhe për patriotike ka të mështjerash ish presidenti Mojsiu. Në do t'jo me unë të thekhe pak më parë, kjo është të një vepër, sa humanitare, ajde patriotike. Humanitare, sepse të mështë njëzit me i dhe në shkinë, Më falinderit për vëmendje. Me njëherë më stufanomi, po e thrasë kryetarin e fondit humanitar të Kosovës Lindore, Zotin Gjilan Mehmetit,
të mbajmë një fjalë të jem për këtë rast. Faleminderit. Sot është ditë historike, jo vetëm për fondin humanitar, por për të gjithë diasporën. Jemi të bashkuar sikur asnjëherë më parë për të qajtur hallat e dërtet tona. E ato nuk janë edhe të lehta, e cilat janë ato pikërisht për këtë jemi këmbulluar këtu. Me 16 nëntor 1907 ishte ditë historike, pikërisht e këtë datë u themelu fondi humanitar i Kosovës Lindore për Preshevë Bujanos Medvedi. Fondi humanitar u themelu nga mërkimtarët e luftimit të Preshevës që jetonin në Zyrin, në Zvicër. Duke patur arsyeshme që të themelohet një institucion për mërkimtarët tonë, duke marrë se në Kosovë vepron të fondi 3% që Republikës së Kosovës dhe Vendinja Ferret. Po ashtu edhe shqiptarët në Ilirit kishin fondin Universitetit të Tonës. Fondi humanitar ndihmoi paralel dy fondacionet, atë të Republikës së Kosovës dhe atë Vendinja Ferret, sepse ato ku e tërë diaspora shqiptare u orientu në luftën e UÇK-së, duke parë të arsyeshme që të dilet në ndihmë luftarëve të UÇK-së në luftës të pabarabartë që u zhvillonte mes forcave të UÇK-së dhe okupatorit serboslav. Pas luftës së UÇK-së ndihmuan trazirat në Preshevë, Bujanos dhe Medvedi, e pikërisht ndihmuan pushimin shkëlqyer të Preshevë, Medvedi dhe Bujanos. Ku në atë kohë në Zvicër ishte i vetmi fondi humanitar që zhvillonte aktivitetet e tila. Me të kryer lufta, pas luftës u që përmbës, filluan luftimet në vlezit ta në ushrinë qëllitare kontare, tërë potencial që e kishim të orientuar për u që përmbën, tërë mjetët dhuruam ushrinë qëllitare kontare, si ato financiare, ashtu edhe materiale. Me të kryer lufta në Maqedoni, ne prapë u këthyëm dhe filluam mendimat në Preshevë, Bujanos dhe Medvedi, ku e kemi parasysh se lufta la pasoja të mëdha dhe ne fillojmë të dalim në ndihmë invalidëve të luftës, familjarëve të dushmorëve dhe familjeve të prekura nga lufta dhe shpallëm muaj nëntor, muaj solidaritetit dhe të mbetet akcion tradicional i fundit humanitar, gjithse i kishim të regjistruar 38 familje të dushmorëve dhe familje skamnore dhe kushtim ndihmon 10 vite rradhasi. Në vitin 2001-2002, Fondi humanitar shpalli aksionin për 17 student të cilët janë duke studuar në Prishtinë, Tiranë dhe Tetovë, e të cilët kishin kushte të vështira për të vijuar studimet. Kështu vazhduam me ndihmë për studentët deri me 100 student që kishin për qëllim të ngrisin nivelin e dijenisë në Preshevë, Bujanos Medvedi që të ngritën kuadra të reja. Fondi humanitar, pas që ndihmonte familjarët e dëshmorëve, familjet skamnore dhe studentët e Preshevës, Bujanos dhe Medvedis, ndihmuan shumë raste të ndryshme urgjente, sikur që ishte rasti në fshatin Mratos, ku në zonën kufitore forcat e gjendarmerisë vranë bashkëfshatarin Agim Akushi, vranë djaloshin Karlovica, i cili ishte krejtësisht i pafashëm dhe duke shkuar në Kumanov të vizitonte nënën e vet dhe që gjendarmeria serbe vrau pafshirshëm më në lulën e jetës 14 vjeçari nga fshati Rovic. Kryesia e fondit humanitar zhvillon të mbledhje urgjente duke dënuar rastet dhe duke u dalë në ndihmë familjarëve të viktimave sa të parë që zbutin gjendjen aktuale të tyre. Fondi humanitar ka përcjellë në momente zhvillimet që u zhvilloshin në Vendinje e sidomos arrestimet që kohë pas kohë ndodheshin në Vendinje edhe pse u dha amnisti i shkuftetarëve të UÇK-s, por ditë për ditë ndodheshin arrestime deri në atë ngjyrë të të mërshme me 13 vjetor të vitit 2008 që pa fashën një arrestuar gjemë ta në orët e mëngjezit e që 5 vite rrëdhazi maltretuar e më në fërnur patën të shmi për të dënuar sepse ishin të pa fashën. Më 24 nëtor 2012, Fondi Humanitar për herë të parë organizon të manifestimin të madhë për 100 vjetorin e themelimit të shtetit shqiptar Shqipëris dhe 15 vjetorin e themelimit të fondit humanitar të Kosovës Lindore për Preshevë, Bujanos Medvedi. Për këtë ditë, shumë të madhe, Fondi Humanitar ndau shpërblimin për 100 vjetorin e themelimit të shtetit shqiptar për 100 student nga 100 frank e që titulluam 3x100.
Pas manifestimit në 24 nëntorin 2012, situata ndryshoi në tërësi në Preshev, sepse ngritja e lapidarit në qendër të Preshevës u pengoi ke Beogradit. Dhe filluan mesazhet të ndryshme nga pushteti serb, sepse donin që ta heqin lapidarin e dëshmorëve. Kryesia e Fondit Humanitar në mbledhjen e mbajtur në 10 tor 2012 mori mendim që të zhvillojnë takime të ndryshme me institucionet tona në Kosovë dhe në Shqipëri. Ku me 15 janar 2013 patëm takimin me ish-kryeministrin e Shqipërisë zotri Sali Berisha. Duke shqyrtuar mundësi se si të dalim nga kjo situatë, kështu vazhduam takimet edhe me qeverinë e Kosovës dhe Akademinë e Shkencave në Prishtinë, me ministra të ndryshme dhe parti politike dhe me aktivistë të ndryshme. Pashtu edhe me Preshev Bernoz Medveç filluam takime me gjithë institucionet tona, me intelektual të ndryshëm dhe me Këshillin Nacional Shqiptar. Dhe pas çdo takimi që u zhvillonte i tërë procesi verbal ku përcjellte kryesia e fondit në cilin duke dhënë raport për mendimet të tyre. Pas shërbimit të situatës në vendlindje, kryesia e fondit humanitar në mbledhjen e mbajtur me 9 qershor 2013 del me vendim që aksioni për ndërtimin e 100 shtëpive të për Preshev Bernoz Medveç. Me motor të ndërtojmë, të shpëtojmë, të parandalojmë. Të ndërtojmë shtëpia për njerëz pa kol mikot e që vetë nuk mund të apojnë këtë. Të shpëtojmë jetrat të njerëzve, që të mos mbetën në të ambiente ku jetojnë. Të parandalojmë shpërngullin nga trojët tona stërgjishore. Me 23 qëshor 2013 kërësia e fundit, në mbledhjen e mbajtur filloi përgatitje strategjin e vetë se si të shpallë aksionin dhe si të zhvilloj përgatitjet për ndërtimin e 100 shtëpive. Me 31 korrekt 2013 organizuam promovimin në projektet në Preshev për ndërtimin e 100 shtëpive. Ftuam të gjithë institucionet e Preshevës, Bernosit dhe Medveçës, bashkësitë lokale, organizatat dhe shoqata dhe fondacionet që veprojnë në Preshev, Bernos dhe Medveçë. Dhe në këtë promovim nuk munguan edhe diplomatë ndërkombëtarë në Beograd, ku atë ditë mysafir ishte edhe ambasadori i Zvicrës, shkencësia e tij Jean Luc. Ku së pari patëm një takim me dyrë të mbyllura dhe njoftuam për gjendjen aktuale sociale në Preshev Bernoz dhe Medveç. Me 31 gusht 2013, patëm udhëtuam për Budapest, Hungari, ku zhvilluam takime me Avnija Fuzin dhe me diplomat shqiptar të ambasadës shqiptare në Hungari. Me 28 shtator 2013, në Prishtinë u bajt gala mbrëmje për cilë drejt për drejt nga Radio Televizioni Kosovës dhe arritëm qëllimin për mesazhin me gjithë shqiptarinë, për aksionin e filluar për ndërtimin e 100 shtëpive. Në gala mbrëmje u premtuan shumë amaramece, por fatkeqësisht nuk ishin të vërteta, pos spekulimeve të individëve të caktuar, duke menduar se në këtë formë do ta pengonin nismën e aksionit për ndërtimin e 100 shtëpive. Menjëherë pas gala mbrëmjes, Fondi Humanitar zgjeroi aktivitetin edhe në vendet e tjera evropiane si në Linz, Austri, München, Gjermani dhe Bruxelles, Belgjikë. Për herë të parë, fondi zgjeroi aktivitetin e vet në Austri, Linz me ndihmën e Dul Krasniqit dhe Ramadan Halitit. Në Linz, Austri, u hap çdo llogaria e fondit humanitar me qëllim që të gjithë humanistët e Shteteve të Bashkuara të Evropës do të kenë mundësi që në këtë qiro llogari të kryejnë pagesat pa shpenzime deri në tani, edhe kështu po funksionon. Kjo qëllë llogari përcjell nga kryetari i fondit dhe sekretari, dhe nuk të liqen mjetje nga kjo qëllë llogari pa dëmimin e kryesisë fondit. Duke parë të arsyeshme që të bëjmë një bazë edhe në vendlindje, morëm vendimin me hapë tri zyre, një në Preshev, një në Bernoz, një në Medveç, dhe zgjodhëm koordinator tonë që të kontrollojmë punën gjatë ndërtimit të shtëpive, për në Preshev nasuf i meri për Bernoz Serman Bektoqin dhe për Medveç Femin Bea. Me 15 nëntor 2013 shpallon konkursin që të aplikojnë njerëzit që kishin nevojë për kol mbi kokë. Konkursi zgjati kërse gjithë dhe 20 vjetorë. Gjatë kohës që konkuronin njerëzit ne me nevojë, kryesia e fondit humanitar formoi komisioni për Preshev, kryetorin Xhelal Mehmeti, për Bujanos, në kryetorin Ana Priktoshe dhe për Medveç, në kryetorin Dul Krasniqi. Gjithsej aplikuan 214 familje. Komisionet e fondit humanitar bënë verifikimin e gjithë aplikuesve dhe dhanë raportin para kryesisë dhe kështu kryesia vazhdoi me vendimmarrje për ndërtimet e para. Me 30 janar 2014, kryesia e fondit humanitar organizoi një darkë punë me institucionet e Preshevës, Bernosit dhe Medveçës, me kryetarët e komunave dhe kryetarët e kuvendeve të tri komunave të Kosovës vendore. Dhe kryetarët tri komunave konfirmuan për krajin e këtij aksioni edhe institucionalisht. Me 31 janar dhe me 1 shkurt 2014 organizuan 2 mini gala, një në Preshev dhe një në Pranoc.
Me 3 mars 2014, në Beograd zhvilluan takime të ndryshme me diplomatë ndërkombëtarë dhe me shqiptarët që jetonin në Beograd. Morëm një mbështetje të madhe dhe u shpreh një interes i madh që fondi të shijë aktivitetin e vet edhe në Beograd. Me 14 mars 2014, në Bionos kontraktuam me mbi 60 kontrata me afarist për ndërtimin e shtëpive dhe ju njoftojmë se deri më tani, 99% janë realizuar të gjitha kontratat me sukses të madh. Në fund të marsit 2014, filluan ndërtimet e para në fshatin Ajnës. Në këta akcion, kryesia e fondit ka përfshirë gjitha kategoritë, familjet të dëshmorëve, invalidë të luftës, të kthyerit, fëmijët bonjak, sidomos familjet me anëtar aftësi të kufizuar. Me 30 mars 2014, u mbajt kuvent punën në Zyrit të Zvicrës, ku dham raportin para masës për gjithë punën që po zhvillohet në teren. Në 20 prill 2014 në Tiranë zhvilluan takime me 7 ministri, duke filluar nga ministri i Financave e deri te ish presidenti i Shqipërisë. Me 25 korrik 2014 personalisht vizituan fabrika të ndryshme në Kosovë dhe duke kërkuar mbështetje për aksionin ndërtimin e shtëpive. Me 27 prill 2014 Federata Universale e Paqes, kryetorin Qelal Mehmeti, në kryetorin Ahmet Bektashi dhe sekretorin Adnan Imeli shpallën ambasador paqe. Me 31 maj 2014, në Tiranë organizuan konferencë të rëmbullak me motor tash pëtojnë Kosovën lindore. Më 25 korrekt 2014, aksioni shpallë për rëmbullimin e mjetëve në 43 gjamija në Preshe e Pranos me dhjeqë ku pjesërish batëm edhe në përshetje. Me 31 korrekt 2014, pikrish një vit pas promovimit të projektit që mbajnë në Preshe, u bë inaugurimi i 20 shtëpijave të kryera dhe u dorëzuan qesat familjarëve që kishin qenë fitues të këtij projekti. Para se të bëhet dorëzimi i qesave, organizuan një ekspozitë me 183 fotografi se si u zhvilluan punët në periudhën 4 mujore dhe kryetën 20 shtëpi. Në këtë inaugurim nuk munguan edhe përfaqësues të ambasadës zicrone, ku pas inaugurimit vizituan disa shtëpi të kryera. Shtator 2014, me vendim të kryesisë fondi udhëtuan për New York, kryetari, sekretari dhe arkatari fondit, zhvilluan takime të rëndësishme duke elaboruar projektin 100 shtëpi dhe sensibilizuar situatën aktuale në Preshe e Pranos me vendin, si në përtubime, ashtu edhe në përmedia të ndryshme amerikane. Me 2 nëntor, kryesia e fondit doli me komunikat për media duke kërkuar maturi e deklaratave të palikanëve tanë, duke marë parasi situatën e krijuar pas trenit në stadiumin e Partizanit në Prishtinë. Në 29 nëntor, kryesia e fondit udhëtuan për në koncert Bentik për të gjetur mundësi që edhe atë pjesë Evropës të shërim aktivitetin e fondit humanitar. 5 nëntor, u mbajt trejës në radio televizionin, me 5 nëntor 2014, u mbajt trejës në radio televizionin shqiptar në Tiranë me mesafir të ndryshëm, duke prezentuar punën e tërë që po zhvillohet në Kosovë lindore, gjatë ndërtimit të 100 shtëpive dhe gjithashtu u diskutu me gjendjen aktuale në këto 3 komuna dhe ndarja e tyre padrejtësisht nga Kosova dhe Shqipëria. Me 7 dhjetor 2014 u mbajt konferencë edhe Unë Jam Fondi e një niveli të lartë dhe përcjellur nga media të ndryshme. Dhe në këtë konferencë edhe një herë u potencuar nga dëshmëria nga të gjithë aktivistët e fondit humanitar që aksioni 100 shtëpi të vazhdojë deri në përfundimin e saj. Prill 2015 ishte një muaj me shumë aktivitete nga kryesia e fondit, me 34/2015 në sallën e kuvendit Preshe në prezencën e shumë aparezve të 3 komunave dhe 2 deputetët e shumë politikanë që ishin prezent në sallë u shpalos projekti për zhvillimin ekonomik dhe përsëritjet e fondit humanitar për hapjen e vendeve të punës në këto 3 komuna, ku hap debat shumë i fëqëm në këtë promovim. Në prill 2015, kryetari i fondit udhëtoi për Turqi, në Izmir dhe në Istanbul. Pati takime të shumta me biznesmen shqiptar ku mori një mbështetje të madhe dhe nga firma Sepah Türke. Dhe jemi duke përgatitur që edhe në Turqi të mbahet një gala mbrëmje e ngjashme si kjo e sotit. Në prill 2015, kryetari i fondit me nënkryetarin dhe sekretarin dhe koordinatorit e fondit që janë në Preshe e Pranos Mirveq, bërëm aktivitetet të mbëlla në këto 3 komuna, duke arrit që të bëhet nisma e 8 shtëpive dhe kështu arritëm në numrin 42 shtëpia që po ndërtohen nga fondi humanitar. Të ndëruar zonja dhe zotri, me të vërtet është një sakrificë e madhe antarëve të kryesisë fondit dhe këshillave të lartë përmendura dhe punën e lashme, por vetëm kështu do të dalim në ndihmë atëheun tonë, që ja
janë shumë ka nevojë për diasporën. Kur kemi parasysh gjendjen aktuale, të cilën jemi duke përjetuar në Preshevë apo në Medvegj, e të cilën gjendje nuk e dinë se çka do të ndodhë nesër apo pasnesër. Për atë, kryesia e fondit humanitar e pa të arsyeshme, një mobilizim anëkën botës, kudo që janë diaspora e Preshevës, Tiranës dhe Medvegjës në bashkëpunim edhe me shqiptarë të truhe të tjera shqiptare që jetojnë në diasporë. Të bëjmë gjithçka që mundemi dhe ne mund të bëjmë një gjë të tillë, që Kosova lindore të mbjetojë, të rikthehet dinjiteti, të bëhemi si një, të gjithë së bashku të jemi të pafyeshëm në qëllimet tona të ligjshme. Askush nuk gëzon të na mohojë këtë të drejtë. Prishtina dhe Tirana zyrtare të jenë nivelin e përgjegjësisë kombëtare dhe kushtetuese që ka për të përkujdesur çdo herë dhe kudo për shqiptarët kudo që janë, e veçanërisht në trojet e tyre etnike të mbetura patrejtësisht jashtë rrugut ambtar, siç është Kosova lindore. Zonja dhe zotëri, sa më të bashkohet që të jemi, aq më shpejt do të arrijmë obligimet tona ndaj dhëut ton peshë për anos 19. Ju falenderoj për vëmendjen. Misafir, sot kemi këtu autorin e filmit dokumentar për Dervishaqen, zotri Hasan Bajramin, që të nga thot disa fjarë se pse shtyri ata integroj premierën e filmit dokumentar për Dervishaqen me evenimentin e fondit humanitar. Urnon zotri i nësë. Një herë që kësha lutën, kemi prezent këtu në mesin tonë, i urojë mirë se ardhje, zotit Shpen Qaqa, i biri i të madhet Dervish Qaqa, me familjën e ti, ka në në shumë që në kërë e shumë në kërë e në në kërë e në. Mildita. Falenderit nga fondi humanitari Kosovës Lindore, që më ka dhënë rastin që se autori filmi dokumentar Dervish Qaqa të shfaqë këtë projektimin këtu para jush dhe motivet normalisht janë thujse të ndërlidhura edhe me drame që përjeton sot Kosova Lindore, Preshevë, Bujanovci dhe Medvegja. Gnaqë fakti gjithashtu që këtu kemi birin e Dervish Qaqës Shpendin, zonjën e ti dhe të bijen e ti. Është një motiv tepër i fort. Në momentin që drejtuesit e fondit tuaj e kanë parë filmin tim në radio-televizionin e Kosovës, normalisht edhe ato kanë qenë të gatshëm që kjo premier të shfaqet brenda këti aktivitetit tuaj. Dervishi ka jetuar në një kohë tepër të vështirë, tepër dramatike për shqiptarët. Të gjitha ta që e di, viti 1956 ka qenë viti kopshëm kuadrët aksionit të armë që Titoja dhe Dorja Tijes Gjatur Aleksandr Rankovic zbatonin në Kosovë. Për mes këti personajë, pra të Dervish Qaqës, ju thjesht në rolin e një rapsodi me famë, por edhe të një veprimtari dhe atëtari që ju më vonë të tashifi në filmin tim, në një mënyrë personifikohet edhe gjithë drama e shqiptarve në vimësin e historisë të tyre, përfshirë edhe aktualitetin e sotëm në Kosovën lindore. Dervishi i cili është detyruar në të kohë të ikte nga vatra ti dhe të shpërgullin në Shqipëri, kishte një problem të madhë në regjimin dhe nuk i nënshtroj ati, por edhe pse iku a i kontriboj për Kosovën, kënga ati ishte kushtrim, ishte kum, ishte gjithë shka, ishte lajmotiv për atë qëfar Kosova arriti. Edhe Shqiptarët e Kosovës lindore, ku do që e nësot, unë mendoj se e në të lidur shumë me vatrat e tyre, prandaj në këte konstelacionë, mesajëve që filmin përqon, mendoj se se cili prej shqiptarëve të Kosovës lindore dhe se cili shqiptarë, po do që jeto në trojt e veta, duhet të ndjej këtë problem si problem të vetin personaj, për t'i gjetur një zgjidhje për kontribuar që në Kosovën lindore të jetohet, të punohet, të investohet, prandaj kjo aksion i juaj është një lajmotiv shtesë për t'arritur në të qëllimin përfundimtar të mos praktisjes e trojeve tona. Ju falenderoj edhe njëherë dhe ndjej veten tepër të privilegjuar që do të kem rastin përpara jush të shpërfaq një film për një personazh që sjell shumë mesazhe dhe që ndërlidhen edhe me dramën e sotme të shqiptarëve vëllezërve tan në Kosovën lindore. Unë nuk do ta zgjasja më shumë, ju përgëzoj për këtë aktivitet dhe suksese. Faleminderit.
Faleminderit shumë për mundësinë, për donacionin që ne atë shumë jemi të varur për të ne. Faleminderit. Faleminderojmë edhe mediat që janë prezent sot këtu, si përfaqësuesi media për RTK TVSH, zotri Aslan Bajrami, kemi TV Syri Blu, kemi Albinfo, zotri Sevdali Rashitin, Spahiu, Tahiri, falë, por, e kom edhe një lajmë që mu më borin për shtypje, kur një person për neve i njoftu në hyri këtu me një farë logoje, FC Kosovës djeka ka po hapin një hapë shumë kërësor, shumë madhë ka hynë në ligën e parë këtu në Svicër, edhe ju shumë shumë normal të kushe dhe për Barcelona, në mund më kësu, po, më nuk jo për jetër me të falë në rëtë. Ta është do e hapi me debatin, do të thotë ne këtu i këmë dhirë, në asë të fjallimit kryetarit e shpallosi programin do, këtë me primtarin do, ju kësha ju nëse të dikush e tonë fjallën ashtu pa vizitim, unë do të kësha edhe një herë. Të ndërëmë për aneshëm, unë një fëshëm të esë namë të të personalë, namë e të cekës të uësë, pasë që pohë në fota këtë të kësë për pasën që e të cekës të uësë, e fëshëm të esë kërësin e fundit dhe misionin e tyre valorë për dotime 100 shtëpive për Kosovën lindore, një mision jo aqë lehtë, po edhe aqë përëndugës dhe shumë motivuës për t'ja lejtë qëllimit. Unë i vetë jam dëshmitar i punës e mirëshve për kërështë kërësi në realizimin e këti misionin për këtë shtëpive dhe dëshmitar se një pjesë e këti projekte veç ka përëndu në samë në këtë këtë të ashtë ka përëndu pjesë e një përëndim e tranqës dhe të këtë shtëpive. Nuk duhet marrë për shqiptarë të vazhdimisht me vite, me shefu i ka që njerë seminari ka ndihmu njerë tjetërit, si dhe mas kërë kemi qenë në situata jo të mira, ka kuqë për neve si popull. Historia ka kërë kuqë që kemi qenë të vazhdimisht të shtypë, kur se kemi arritë me qitë popull njuja, dhe që prejnë në kështimisht dhe me masu shleshëm për vazhdimisht të kemi pas dikot që nga kam shtypë popull dhe nga kam bëjt. Njëpo, me njëftën e të madashme të shumë njerës dhe tomë shumë atëtare, ja përmi arri që edhe me kalimu në kërë të svita, po jo të padëntuar, po nga njerë pati nga njerë shumë a shumë të dëntuar, po klasë për duktra të fundë që i kemi përjetu, po prapë se prapë ku po kush që shqiptarit gjithë njerët në këtë motivacionit për të mbjetu dhe për të jetu e si qëtetarit të ndeshëm të këti planetit, pasve këtë është në botan. Unë ju dëshiroj edhe më tutje që të keni sukses, apeloj të gjithë ata që kam mundësi me ndihmu, që të realizohet këtë projekt sa më shpejt ashtë me mje, natyrisht, se me përfëllimin e ti besoj që këtë kryesi e këtë i foni nuk me e zonë gjumëni, nuk më ka përmeni edhe nuk e se forën atër, që kam me filluën në ashtë edhe paralel me kërgatitë dhe aksionet e tjera. Mirë po këta qyqe vetë që prej jemë kushtemisht në unë me bëllë përgjënesë, si kur mështë e kanë edhe në pështetën e tjere, neve të orë kanë bëjmë metët e tyre dhe jona që edhe ne vazhdemisht jemë pranë tyre të jemë ndihmojmë. FC Kosova, edhe FC Kosova në Cërekë edhe në Zvicër, po këtë qëtetë që i kanë të në Zvicër, është një shambull i mirë për integrimin e Shqiptarë në Zvicër, është një ambasador i mirë që është qësë integrimin e Shqiptarë në Zvicër, edhe përveç për ati misioni, është edhe shumë në nësishme posë suksesin sportiv, sa të esim paralel, përndaj apele edhe të ju që edhe FC Kosovës si klubit më të matë në Shqiptarë në Zvicër dhe më sukseshme dhe i tani në diaskur, dhe gjithë Shqiptarëve të mbështetni, ti po shku shku në të financerisht, ma shumë edhe me prezencën i u gjatë ndeshjeve të unë, se ne faktisht po në ndodhë shpesh me grupë edhe kunder një përse të futbol juhet një mlejtë me një mlejtë, kunder të mlejtë të mlejtë, apo 4 lejtë parë kundër shtarë, kundër shtarë, në tuaj zë kundër e ferë.
specialet me 5-6 shtatë që në hënimi shikus, bo me 20 hëndë të rëndajtë, të një s'ka problem. Ande, ja përlej që kush ka mëndësi me familje, në arë vazhde me është për tje për të rasin e në vizituse, nuk është nuk janë me të ndeshje sportive, futbolistike, për janë në festa familjare që për me grille, me pije, me muzike, me të pona, për e tjera, tjera. Falënderit për një përtimë dhe jura e për të mërë. Të fëngënës, të përshëndës dhe të jura e për kohën që këni gjithë, një ditë pushimi, keni nda një pjesë të kohës të qëmuar, që të jeni prezent, këtë të të shumë, por tjetra është se edhe ne kemi mo një rrugë, prej është të pjesë, të jenë prezent këto, do t'i them dy fjallë rreth arsyes pse dhe ne e humbëm një ditë, edhe pse ne qenëm pranë fondit humanitar për Kosovën, lindore për shepë e në fundeqë. Neve në degën tonë kemi qytetarë nga Prishtina, Benovce, Medveqe, dhe të njëtën kohë kemi edhe nga Kosova. Arsyen pëse ne jo kemi përshën gjitë, edhe unë personalisht vim nga Kosova, është duke e pa gjendën momentare cila gjendët në atë troje, edhe si veterani më shtrisht vetarat Kosovës, ka ndonë diku një betimëse të duftoj, në mënyrat të ndryshme që të mbështesë punktin tim. Po të njëtën kohë dhe në aspektin profesionit që kam, ose që kam punu dikur si imam, Zoti më ka obligu që të jem gjithmonë pranë popullit tim. Dhe unë gjeta një rrugë, gjeta një mundësi, që të vazhdoj betimin të cilën e kam dhanë, pranë aty në shokëve, cilët ata nuk gjendën mesin tonë, por janë dëshmorë. Lavdi për gjithë ata dhe ju urej juve dhe i përgëzaj për kohën që keni mu, dhe po jepni për këtë fund. Por, nëse doni të qeni diçka, nëse doni të qeni diçka në këtë botë dhe në botën tjetër, atëherë ndihmoni mbështetni fondin në mënyrë financiare që ne t'i mundsojmë atyre vëllezërve dhe motrave tona në këto momente të vështira që t'jem pranë fëmijëve tyre të gëzuar në një shtëpi të cilën ju mund të avreni nga emisionet cilat i ka pas fondi dhe kryesia që e qendrës në Zvicër. Unë edhe njëherë i falenderoj shumë për punën që kanë bërë qendrë e Zvicërës dhe të njëtën kohë që me dhënë mundësinë edhe ne të jemë një vagon i këti treni i cili ka vazhdu rrugën. Atëherë vëzër shtërin e dorën se dora juaj është aja e cila do të o ashpëtoj jetën fëmive dhe vëzërë dhe motrave të në dje. Fëndirët. Unë emën kërësit fondit humanitar të Kosovës Lindore i falenderoj gjithë ata që kanë kontribuar deri sot në projektin dhe në aktivitetet tona. Mirë presim edhe ata që do të kyqen të ardhmen në kontributet, me kontributet të tyre në projektin tonë. Një të ata që kanë diku në një farë mënyre, apo në një mënyre shumë elegante, jo drejt për drejt, po kemi këtu zotri Naser Sherifin, da të regoje që si e ideja, si e ideja që a e të mundësoj në përmjet me zonë e ti, të mundësoj në përmjet një shoqate austriake, një shtëpi në përmëtejsh, që me të mësër ka ndërtojnë. Falemderit e fjallën me do. Unë shpëgjë rastin që edhe unë nëmër të degës fondit humanitar të Kosovës Lindore për Austri, që përshëndes gjithë praneshmit, përshëndes familjen e madhët të rapsodit Dervish Shoqa, korespondentin dhe gazetarin e mirëjor Aslan Bajramin, kryesin e fondit humanitar dhe gjithë aktivistët. Është knaqësit jeshtë në mesin e veprimtarve të cilësi se Zotit Mehmeti dhe shokëve të ti, të cilët me të vërtet kanë bërë një punë të madhe. Puna e zotrive në fjallë është një punë që cilën ndoshta historia do të thotë më mirë fjallën e vetë, sepse të shpëtosh një tredhë, të shpëtosh një Kosovë të dytë nga asimilimi, ndjekja dhe përndjekja, është një gjë e madhe.
dikuj do shta i du këti vogël misioni 100 shtëpi. Mirë po, 100 shtëpi janë 100 familje të cilat do tjetojnë në trojët e tyre së tërgjushore për jetë. Unë kam pos rastin, kam pos mundësin dhe knatsin që kam dhe një kontribut vogël, duke ju falenderu bashkëpunëtorëve të mi, dhe në nëndorë, më sa duke në 25 nëndorë viti 2014 në Linz dhe Austrisë, kemi organizu darkën e lomës këtë event që për rëtë parë është organizua në diasporë. Këtu ne kemi post, aksioni jonë kemi ndihmu një shoqatë humanitare austriake me tyrat nga kjo event, dhe si themi bumerang në Thojzen ashtë ky një shtëpi në Medvegjë. Dhe shvizërosin që edhe shoqatën humanitare, Paul Silpe, Robert Ostreichin, Meselina Austri, ta falenderoj për një kontribut të madhë që ka dhonë dhe pos një shtëpije, kemi edhe premtimin nga organizatën e fjallë që projektin e gjithmbashëm të fondit humanitor për Kosovën Lindore ta financojë 20% nga projekti gjithashëm. Dhe kjo është edhe një lajmë i mirë, cilin ndoshta për herë parë publikisht po e publikojmë sot këto. Po më duket lajmë atë mirë, nuk më interesim. Faleminderit shumë. Ndarët edhe për i neve sa punojmë. Do thotë kjo është kjo lajmë cilin po të aras të komunikojmë sot këto, është edhe një si apel. Sepse ne sa ma tepër që do të kontribuojmë këtë vetë, sa ma tepër që do të ndihmojmë këtë vetë, sa ma tepër që do të ndërtojmë këtë vetë, do të përfitojmë aqë ma tepër nga shoqata humanitare Folsi Ilfe o Bërëstrajsh. Do të thotë nëse ne në këtë vetë arrimi ndërtu 50 shtëpi, nga shumë e përgjysh me këtyni 50 shtëpi, 20% do të marë shoqata në fjallë. Pra apeli e mështë që punojmë sa ma shumë, normalisht jam i vetëdijshëm, sepse edhe ne në diasporë kanë kaluar vite, dekada që kemi dhënë shumë. Jemi të lodhëm në spërlodhëm nga kontributet e tona, mirë po uaroj që këtë jetë aksioni fundit edhe kësoj rolle bëja apel të gjithë që ka mundësi të japim, sepse dora që dora e shtrime, dora që jatë, në fëtë është dore bekume. Unë nuk duhet të zgjotëm atë, për po vetëm duhet që falendoj gjithëve, edhe për fjallin e dhonë shtu papara shikim, por edhe për juve që një të busot në këtë ditë të dilë, ditë pushimi, dikun për afesir minë 30 gradë. Që që ju falim dhe gjithë dhe ju rejë shumë sukses. Falim dhe gjithë. Falim dhe gjithë. Falim dhe gjithë. Për men nga rëseri fjalla Dordhans. Dordhans kemi këtu fatmirësi shumë tjerë. Një ndërta i përmenda sponsorë tanë, po përfarsusi firmave që janë sponsorë për këtë evenimentë. Po sa erdhe këtu, është prezent e kësha përshëndet zotin Sejhan Usmanin, falënderit shumë për ndimin e vazhdushme. Dordhans kemi këtu dhe një zotri qëtër, po gjithë qysh nuk puto me marë fjallën, po falënderoj, mos e spodovet mu prezentu, mu pesoj se na si figura i kemi përqy, na ka besu, falënderit shumë për kontributin e e ju, edhe e tashë. Do në të kush vëmë të arishtë apo... Që shke marë që parë që shi urrën, ti do në thurë të shka. Sigur. A e të e në qërën që a ka për të thamë së drijën? Në më shëtë të gjithë, është në si me i kohë njështë për të bohën, dhe të thamë për në nëni kontribut, Inshallah në vazhdo që shumë dhe punë. Shpesoj ma falni, është
është një nderi madhë për familjen time, për të gjithë të më të më pare fisën tim, me ndimu në Preshejër, Medvejë, në Bujanat, në Kosovë në Lindore, pa marë pasysh, edhe në Kosovë në Shqipëri, në Trojët Shqiptare. Ne kemi kontribuar regullisht, por është puna kështu që edhe në vazhdim për të kontribuar, se shihet, kanë thonë, rezultati në shumë një kohë të shkurt se çka keni arritur, dhe ajo e pasqyron domethënë në vendin tonë punën e juaj, dhe jemi shumë krenar me punën e juaj, shpresoj që vazhdonin edhe në të ardhmen ashtu, dhe ne kemi disa plane ashtu edhe me zotrin me veti për të ardhmen, për me po një farë zhvendimi, dhe më thonë, në vendin tonë, edhe aty shpresojmë që do të gjejmë investorë që kontribuojnë në vendin tonë, që do më thonë, jo vetëm ti t'ja sigurojmë njerëzve një kolmë një krypt, po dhe ti si punsojmë njerëzve, dhe jo është do më thonë, një vizion që e kemi për të ardhë, dhe i në shafër, Luft
shkoni me zveti banor të dodës. Për dhe tjetër është të një pejgamberi Muhammedit a.s. thot aji besimtar, ose aji njëri, i cili janë ndërton vlarë për ti një shtëpi, Allahu kriju si gjësis ka për të ndërtuar një shtëpi në gjenë. Ne e ditë se kjo botë është kalendarit të tërë nga një dërë. Po, shtë kushe kemi obligim moral dhe kontar, që të ndihmojmë në momentet e fundit të asojnë trenin e fundit që të mos i lejojnë mesrit e tanë të shpërëngullëm sepse Skania ose të Karaluki ka thonë të shkër të dhere hekri. Një pjesë e kërësis e dhune në ndaj që kam dashtu që dhune një barë të vogër së të pak tja u lërgoj këti fundi i ka marrë të iniciativa pra për ndërtimin e të shtëpive njërë vetëm se e kemi përfundur majësime të penocit në shatin Meritonos, ta shumë të mprit një avën tjetër në shabat të shuj, dhe të apojmë përurimi, ose të tjetër dhe në qesër, kur të tjetër në shpi e kemi në fillim, duke punuar, po kishte me qenë, mune të tëmë fatkecish, ne nuk jemi, vetëm se kështë shqiptarë të luminës këtu në Zvicër, kur kanë mundër vëllezërit e tonë me jarë për i shtetit tjetër, kemi mundër edhe ne këtu. Mirë po të mos harrojmë, të kemi parasysh, se njerëzit e sakrificës, njerëzit e vullnetit, njerëzit e solidaritetit, njerëzit e humanitetit, njerëzit e bamirësit, njerëzit e sinqert, në këtë situatë dhe në tërë e tona, është vështirë të t'jimë në shumë, se kështë e ju që shini pjesë martë në dëmërë. Andaj, duhet të jemi krenar për punën, për angazhimin, për solidaritetin që jemi duke kërkuar, sepse vetëm këtë formë edhe mund të themi se krijet edhe amanetit të cilët Allahu na ka krijuar në këtë botë që ta ndihmojmë njëri tjetrin, të solidarizohemi me njëri tjetrin, vetëm se kështu mund ta krijojmë mesazhin e Allahut dhe të dalim façëbar për Allahun, krijuesin të gjithësisë dhe i urojmë edhe një herë në fund. Juroj që kjo punë, kja aktivitet, kja angazhim, të mos jetë vetëm me kaq, vetëm me një ndërtimin e një shtëpive, po ta ketë sinimin dhe vizionin dhe avancimin, që edhe të mundemi edhe më tjerë për tjetërin, që barën për gjithësi, që jemi kemi para vendingës, para vetës, para familjeve tonë, të mos ndarimi në këtë diapazonës e në këtë pikë, të cilën jemi përqendruar dhe përkushtuar. Allahu ja ushtoj, Allahu ja ndihmoj dhe Allahu ja forcoj në rrugën e tij. Unë kom tërbaj së kërë gjiro për nëmë. Nuk mund të shumë e folë, flasin ata që ndërbaj më shumë, se në në shumë me me njëmë të trolla se sa me punë. Punën tonë që e bëtë kërësia jënë. Së të shumë, asë gjënë e thënë të qëka, po në dha mikrofonit të ofë. Duhet të kontribuojnë me pak fjallë, po me më shumë me tovë. Po, në djetë ajo është me të fërë në këtu. Në shira. Po, në djetë. Në djetë. Kemi dhe një zotri me një emën e një emën interesant, zotri Azemajdari. Me origin nga Medvegja, jeton këtu në Zvicër në regionin e kantonit Lozanës atje, Lozanë Vogë, ta që shqithojnë, mu lutë për erë këtu se do të merë fjallën. Falem dhe të zemër. Mas po ajo përshëndesim me gjithë dhe këtu në saltë, edhe fundin humanitarë, vjen një knashti e modhe që me apet fjalla për mu përshëndet këtu. Unë e mbos disa shtëpijave që janë ndërtuar në komunën e Medvegjës, si u konë pjesë marë si aty në shtëpive, e që dhamë ka shtu pak sot të jam në mesin e juve këtu. Të përshëndesit, të falemderoj për gjithat ato që kini, dere ta që kini bojë, kini me bojë, ma merë më në mendja. Dhe kësha doshtë me një menindim të vogër për bashkan gjitë, sa do këtë, sa në jepet mundësia, me një 1.000 franga zvicrone, cilat dhe të një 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 një
Tu uroj shumë sukses në të ardhmen, dhe i shola më rrimë në një sukses të të ndërtojmë të një qenë shtëpia, me mesin e neve të gjithë juve që ka jemë të të ardhmen, ata që nga shiqojnë, ata që nga bashkan qitëm, ju falim të rej shumë. Zotit është përbleft, falinderit shumë, unë e pata rastën me Zotni Azemajdarin me një maj në manifestimin e Tupalës në Medvej, të bojmë promovimin Zotri Azemin, Dulkrasnicin, në nënkryetarin tonë, ishte medvërtet një knaqësi, një fest, atë që medvërtet një fest e madhe, ajo është tysë për mos mundar në heqë ato momente, ato emocione, besoj. Po mirë në do të ndërhy pak të, por rastin pak që në rashtu këtu, në i falimderojmë nga me dvegja ato vitë, që dhe ka me dhërtet e ka dhonë një hap të porë, por më në ashtu gjithë në e në marë të, në këmë në bashka gjithë, por me keshë këptim pak të, nga ona e ju në komuna e Medvegjes pak janë të dishëm sot, ta shka njëzë për fegue, pa mërë menja që të bashkan gjitëm shumë tjerë. Ne me sigurisë du ndalëmi, do të gjemë dhe ata që alo nuk në njofin, dhe shpresojmë që do të në bashkan gjitëm me ndimin e juve gjithëve. Ju në falim dhe rojë u rojë sukses pashme. Falim dhe rëshumë.